vëndru slajdet me i marrë me kamera? Na e dërgojmë si publikim, e kemi publikim. Publikim. Kërë shumë që këni orë, sot Instituti Demokratik i Kosovës do të prezentoj disa opsione, apo saktësisht 2 skenar, të cilat lidhen me temën më të diskutuar kohëve të fundit taksës prej 100% të vendosur nga qeveria e Kosovës ndaj produkteve të Serbisë dhe Bosnjë Hercegovinës. Para se të fillojmë prezantimin e skenarëve, dua t'ju jap disa sqarime, duke thënë që këto skenarë janë të zhvilluar në bazë të sferave të ndikimit, në bazë të diskutimeve të cilat janë bërë qoftë në skenën politike dhe publike, qoftë në skenën e përgjithshme të ekspertëve, rreth asaj se si në fakt taksa prej 100% ka ndikuar në fusha të ndryshme, të cilat ndërlidhen vetë me Kosovën dhe me proceset nëpër të cilat ajo po kalon. Këto 5 sfera të ndikimit janë e para procesi i dialogut Kosovë-Serbi, duke konsideruar që vetë ky proces është kushtëzuar nga ana e Serbisë me vendosjen e taksës nga ana e Kosovës. Marrëdhënia e Kosovës me partnerët ndërkombëtar është elementi i dytë i sferës së ndikimit, ku ne do të shqyrtojmë skenarët, 2 skenarët tonë. Pjesa e tretë ka të bëjë me aspektin politik të brendshëm në Kosovë, pra si taksa është duke efektuar aspektin e brendshëm politik në Kosovë, aspektin ekonomik, si dhe aspektin qytetar. Janë 2 skenarë, skenari i parë ka të bëjë me pëzullimin, me mbajtjen e taksës prej 100%, ndërsa skenari i dytë ka të bëjë me pëzullimin e taksës prej 100%. Ne në shqyrtimin e këtyre 2 skenarëve kemi kemi tentuar të nxjerrim efektet pozitive dhe negative të 2 skenarëve në këto 5 sfera të ndikimit të cilat i përmenda më parë. Vlen të theksoj që në të njëjtën kohë ka për secilin prej këtyre 2 skenarëve ka dhe 9 skenarë të tjerë, por duke konsideruar që fokusi më i madh është ajo në duhet të mbahet apo të pezullohet taksa, ne kemi vlerësuar që për momentin të shkojmë vetëm me këto 2 skenarë. Dhe një gjë tjetër, para se të fillojmë prezantimin, dua të them që këto skenarë janë përgatitur nga ekipi i dialogut, pra ne si projekt që përfaqësojmë dialogun, po në njëjtën kohë edhe me kontributin e gjithë stafit të KDI-s dhe me një focus group i cili është organizuar nga ana e KDI-s me ekspertë të fushave të ndryshme. Ja kaloj fjalën kolegut tim e Audienca Kollit për të prezantuar skenarin e parë, atë që taksa prej 100% nuk pezullohet. Pare ndikimit ose fusha në cilën taksa ka pasur më shumë të impakt, kemi vlerësuar që është procesi i dialogut Kosovë-Serbi. Dhe në rastin kur taksa prej 100% nuk pezullohet, kemi vlerësuar se efekti kryesor pozitiv në raport me procesin e dialogut është reflektimi i marrëdhënieve reale në mes të Kosovës dhe Serbisë, pozitës së Kosovës në këtë proces dhe mungesës suksesit së vetë procesit të normalizimit që ka filluar që nga viti 2013. Po ashtu efekt tjetër mjaft i rëndësishëm pozitiv është edhe tentimi që taksa të parandaloj skenarët negativ për Kosovën në kuadër të procesit të dialogut, të cilët mund të manifestohen nëpërmjet marrëveshjeve të caktuara të cilat janë të disfavorshme për Kosovën. Sa i përket efekteve negative, efekti kryesor negativ është fuqizimi i rolit dhe pozitës së Serbisë në procesin e dialogut dhe në raport me bashkësinë ndërkombëtare në dëm të Kosovës, duke qenë se Kosova tashmë është parë si pala e cila është duke penguar procesin e dialogut. Sa i përket Kosovës dhe marrëdhënieve me partnerët ndërkombëtar, efekti kryesor pozitiv i mbajtjes së taksës do të ishte rritja e nivelit të përfshirjes së SHBA-ve në procesin e dialogut, ndërsa si efekt negativ që ndërlidhet edhe me vetë efektin pozitiv është fakti se lëkundja e mbështetjes së partnerëve ndërkombëtar ndaj Kosovës tashmë manifestohet nëpërmjet masave dhe veprimeve të ndryshme ndëshkuese ndaj institucioneve, por edhe ndaj organeve tjera në Kosovë. Sa i përket aspektit politik, si një aspekt mjaft i rëndësishëm ku taksa ka pasur ndikim, efekti kryesor është ushtrimi i sovranitetit shtetëror në vendimarrje. Pra është hera e parë që Kosova ka ushtruar sovranitet të plot në vendimarrje,
si dhe është nxitur një debat se sa i nevojshëm është konsensusi shtetëror për krijimin e një hapësire kohore të nevojshme për të ndërtuar një qëndrim zyrtar i Republikës Kosovës në raport me procesin e dialogut. Efekt kryesor negativ në aspektin politik brenda Kosovës është polarizimi ndërmjet institucionit të presidentit, qeverisë, partnerëve të koalicionit, por edhe subjekteve tjera politike, si dhe të kurrja politikës së jashtme të Kosovës vetëm në çështjet e dialogut apo taksës ndaj produkteve të Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës. Sa i përket aspektit ekonomik, efekti kryesor pozitiv, siç është treguar edhe me shifra, del të jetë rritja konsumit të produkteve vendore, përkatësisht rritja dhe forcimi i kompanive prodhuese vendore, ndërsa si efekt negativ kryesor del të jetë rritja e çmimeve të produkteve të caktuara në tregun e Kosovës, veçanërisht ato të cilat importohen drejt për drejt nga Serbia. Po ashtu efekt tjetër negativ është edhe rritja e kontrabandës, veçanërisht në veri të vendit, ku si rezultati taksës, prodhuesit kanë tentuar që gjejnë mënyra alternative për futjen e produkteve të caktuara. Sa i përket aspektit qytetar apo asaj se sa ka ndikuar dhe si ka ndikuar taksa në perceptimin qytetar lidhur me këtë proces, del se efekti kryesor pozitiv është rritja e dinjitetit qytetëror, ndërsa si efekt negativ kryesor në variantin e mbajtjes së taksës është rritja e shqetësimit të qytetarëve për humbjen e përkrahjes nga partnerët ndërkombëtar, bazuar në deklaratat e këtyre të fundit për heqjen e taksës prej 100%. Tani unë sërish do t'ja kaloj fjalën Jetës, e cila do të prezantoj skenarin për prezullimin e taksës prej 100% dhe ndikimit që kjo mos do të kishte në raportet e Kosovës në 5 sferat e ndikimit. Faleminderit Eugen. Atëherë, nëse flasim për prezullimin e taksës 100% dhe efektin që mund të ketë në përgjithësi në dialogun Kosovë-Serbi, në efektet pozitive ne kemi identifikuar si vazhdimi i dialogut të jetë në vetvete një efekt pozitiv, duke forcuar kështu pozitën negociuese të Kosovës në tryezën e diskutimeve, pasi Kosova tashmë ka një levë apo një instrument kushtues dhe mundet edhe të përdorë këtë instrument kushtues edhe për të imponuar temat e caktuara të cilat duhet të diskutohen në kuadër të procesit dialogut në mbështetjen që ka dhe në bashkëpunim apo me mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar. Një gjë tjetër që ne kemi identifikuar si pozitive është edhe heqja e etiketës ndaj Kosovës si antari jo përgjegjës apo subjekti jo përgjegjës në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, pasi siç e tha dhe Eugeni, tashmë ka tentativa që nga ana e Serbisë që Kosova të projektohet si ai partneri jo përgjegjës në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, pavarësisht se Kosova në vazhdimsi ka shprehur, pra institucionet e Kosovës e kanë shprehur që taksa nuk është vënë si një mjet kushtues ndaj dialogut, por është një mjet i cili i drejtohet drejt për drejt shtetit të Serbisë. Nëse flasim për efektet negative, atëherë ne kemi paraparë që në fakt, pavarësisht që dialogu vazhdon, ne kemi një mungesë të unitetit të shtetëror, të qëndrimit unik të shtetit të Kosovës lidhur me procesin e dialogut, ndërsa Serbia nuk ndërpret nga ana e saj edhe fushatën apo politikën agresive ndaj shtetit të Kosovës. Rrezik tjetër që ne kemi paraparë është që Serbia mund të parashtrojë kushte të reja apo dhe faktorin ndërkombëtar ndaj Kosovës dhe rreziku më i madh është që Kosova mund të shkojë drejt arritjes së një marrëveshje e cila nuk është në favor të Kosovës apo që Kosova mund të arrijë një marrëveshje që ka një kompromis të favorshëm për të. Kur flasim për aspektin e Kosovës dhe partnerëve ndërkombëtar, kemi parë që kur flasim për pezullimin e taksës, atëherë është më evident kjo pra efekte pozitive në këtë fushë, pasi me pezullimin e taksës Kosova mund të rilidhë apo mund të rikthejë partneritetin e saj strategjik dhe të rindërtojë edhe një herë marrëdhëniet e saj të mira me partnerët ndërkombëtar, duke rikthyer bashkëpunimin në të gjitha fushat. Të njëjtën kohë mund të ketë edhe presion të shtuar nga faktori ndërkombëtar ndaj Serbisë për të hequr dorë nga qëndrimi i saj destruktiv dhe nga qasja e saj agresive ndaj shtetit të Kosovës. Të njëjtën kohë kemi parë edhe si pozitive gjithsesi dhe faktin që ka një intensifikim apo një përkushtim të partnerëve ndërkombëtar për një zgjidhje eventuale në mes palëve në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi.
Në aspektin negativ kemi thënë që në fakt edhe me pezullimin e taksës mund të jetë që ky presion edhe në anën negative të saj të përkthehet në atë që palët kërkohen të arrijnë një marrëveshje në bazë të afateve kohore artificiale, duke dhënë fokusin vetëm te arritja e marrëveshjes, jo domosdoshmërisht edhe te vetë substanca e asaj marrëveshje. Prandaj sado që presioni ndërkombëtar nga një anë ka për marrëveshje ka një aspekt pozitiv, aspekti negativ ne kemi identifikuar në këtë mënyrë. Kur flasim nga aspekti politik për pezullimin e taksës në Kosovë, atëherë ne kemi identifikuar që Kosova eviton shkuarjen në zgjedhje të parakohshme si pasojë e taksës, duke krijuar kështu edhe një stabilitet të pjesshëm, e kemi quajtur rreth procesit të dialogut në përgjithësi, apo dhe një stabilitet të pjesshëm politik në vend, ku në njëjtën kohë është krijuar mundësia krerëve të shtetit, institucioneve të Kosovës dhe vetë spektit politik për të krijuar një unitet të përgjithshëm në kuadër të procesit të dialogut Kosovë-Serbi. Gjithashtu kemi identifikuar që rikthimi i komunitetit serb në jetën institucionale është një efekt pozitiv i pezullimit të taksës prej 100%. Ndërsa në efektet negative ne kemi identifikuar rënjen e probabilitetit të rikthimit të taksës në të ardhmen, pasi ne kemi dëgjuar në vazhdimsi që po kërkohet një pezullim i taksës për një afat kohor të caktuar dhe në mungesë të përmbushjes së kushteve të parashtruara nga Kosova, atëherë ajo të rikthehet. Ne themi që në fakt probabiliteti për rikthimin e taksës mund të jetë shumë i ulët, ndërkohë që efekt tjetër negativ në aspektin politik, kemi thënë që është përqarja e aspektit politik lidhur me procesin e normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi dhe marrja e vendimeve, duke konsideruar që marrja e vendimeve në Kosovë është bërë në presionin e faktorit ndërkombëtar. Nëse flasim për aspektin ekonomik, duhet theksuar që për një afat kohor prej 3 muajsh tashmë kur është vendosur taksa është pak e vështirë për të shkuar dhe për të bërë edhe elaborime për efektet ekonomike të kësaj mase, po gjithsesi ne kemi konsideruar që efekt pozitiv mund të ketë ndikim në rritjen e të hyrave doganore pas pezullimit të taksës, që çmimet e produkteve në Kosovë mund të nivelizohen, duke konsideruar që tashmë diskutohet që çmimet në treg për produktet të caktuara janë rritur, ndërsa mund të ketë dhe ulje të kontrabandës në përgjithësi, veçanërisht në veri, atë që dhe Eugeni përmendi më herët, që tashmë jemi duke parë raste të rritjes së kontrabandës në përgjithësi. Ndërsa në efektet negative, ne kemi thënë që mund të ketë konsumim të produkteve dhe të produkteve të Serbisë dhe rritje të nivelit të importeve, po prapë nga Serbia në Kosovë, gjithashtu dhe mund të ketë ndikim në konsumimin e produkteve vendore dhe në prodhimin e produkteve vendore. Ndërsa nëse flasim në aspektin qytetar, vjen të theksohet që ne kemi identifikuar si efekt pozitiv të pezullimit të taksës prej 100%, faktin që qytetarët në përgjithësi mirëpresin ruajtjen e raporteve të Kosovës me partnerët ndërkombëtare, veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa të njëjtën kohë kemi thënë që ka një rritje të pritshmërive të qytetarëve ndaj proceseve integruese nga Bashkimi Evropian. Ndërsa nga ana tjetër, nëse flasim për efektet negative, kemi thënë që ka një rënje të besueshmërisë, apo mund të ketë një rënje të besueshmërisë të qytetarëve ndaj institucioneve të Kosovës dhe një ndjesi të pafuqisë së Shtetit të Kosovës ndaj kushtëzimeve nga ana e Serbisë, si dhe një rritje të pasigurisë lidhur me vetë procesin e dialogut Kosovë-Serbi dhe të ardhmen e këtij procesi. Këto janë dy skenaret të cilët ne kemi identifikuar apo që kemi zgjedhur për momentin që të shkojmë dhe të identifikojmë në 5 fushat e ndikimit efektet pozitive dhe negative. Vjen të theksohet nga ana jonë që këto skenar patjetër që dhe mund të ndryshojnë varësisht edhe nga faktori kohë, pra varësisht se sa mund të zgjas njëri apo tjetri faktor, dhe që në bazë të efekteve pozitive, negative dhe sferave të ndikimit, patjetër që thirrja jonë shkon drejt institucioneve të Republikës së Kosovës, që ato t'i marrin parasysh këto të dala dhe që të ndërtojnë një strategji lidhur me kërkesat qoftë të partnerëve ndërkombëtar, por dhe një strategji lidhur me taksën prej 100%. Nëse keni pyetje, ne jemi të hapur, arbresh.
Mirë, prej dy skenarëve ka efektet negative dhe pozitive. Dhe një vendim tuaj Jeta. Që të ishte një sugjerim që të dikte prej IKD-s ka institucioneve tona, që ndoshta do të mund ta merrin edhe parasysh, a do duhet të pezullohet, a do duhet të ndiqet taksa apo të mbahet kursiar, sepse kemi parë deri tani qëndrimin e kryeministrit i cili në vazhdimsi thotë që taksa nuk shqetëson. Ne kemi zgjedhur këtë mënyrë që ne të parashtrojmë në fakt të dy skenarët, duke vënë në pak efektet pozitive dhe negative në të gjitha sferat e ndikimit. Dhe i mbetet institucioneve të Kosovës që të marrin atë vendim, të ndërtojnë strategji ndarëse nga ana e tyre, pra ata ta vendosin se cilin e shohin mënyrën më të mirë për të ecur përpara. Ne kemi bërë shumë qartë azi efekte pozitive dhe negative të dy skenarëve. Kosova është para një procesi të rëndësishëm të dialogut Kosovë-Serbi, është një shtet i pavarur, po kërkon një përmbyllje të një këtij procesi, ka përballë edhe faktorin ndërkombëtar. Prandaj, duke konsideruar të gjitha këto elemente të cilat ne të dy sot i shpjeguam, i mbetet qeverisë së Kosovës që të marrë vendimin në këtë drejtim. Ne nuk kemi dashur të shkojmë deri në atë pikë sa të japim sugjerimet, pasi janë besojmë se të qarta të gjitha sugjerimet tona. Duke mbajtur këto strategji, a mund të evitohet një marrëveshje që është në dëmshme në Kosovë të Serbisë ose po përmendsha në të shtetit, edhe nëse tonë se vetë vetë vështirë të ketë më shumë tonë në efekte pozitive apo negative, më pasysh në fund të bëni presion prej partnerëve të kontorëve të shtetit të transportantëve që me pezullim të mos të merron shans arritjes së marrëveshjes. Tani nëse taksa vazhdon, ne kemi thënë që forcohet edhe vetë pozita e Kosovës në këto negociata dhe ashtu siç e tha dhe Eugeni, po shihet që në fakt është duke reflektuar edhe vetë normalizimi i marrëdhënieve. Pra si është normalizimi i marrëdhënieve që nuk ka arritur deri në fund të normalizoj marrëdhëniet ashtu siç është shpritur. Tani nëse mund të evitoj, deri ku mund të evitoj ato skenarët negativ mbetet të shihet, pasi ky është një proces i nivelit shumë të lartë politik, ku nuk është e përfshirë vetëm Kosova dhe Serbia, por kemi të përfshirë dhe aleat ndërkombëtar, SBA, Bashkimi Evropian, por është më së qartë që me këtë është bërë qartë që Kosova nuk është e gatshme të pranojë çfarëdo lloj skenari dhe nuk është e gatshme të bëjë çfarëdo lloj kompromisi. Se sa do mund të shtyhen këto skenar negativ dhe sa Kosova do mund të në kuadër të procesit të dialogut të arrijë një marrëveshje e cila është në favor të saj, kjo ndërlidhet edhe me unitetin për tash, për momentin të munguar brenda institucioneve të Republikës së Kosovës, pra unitetin e munguar të aspektit politik dhe fuqisë së Kosovës për të lobuar mbi atë se çfarë ajo kërkon në kuadër të këtij procesi. Ndërsa në pjesën e dytë, domethënë, por e kishe për edhe një herë pjesën presioni ndërkombëtar do të vazhdojë edhe në të ardhmen lidhur me këtë çështje dhe ajo çfarë ne kemi parë është që kërkesat janë shumë të qarta për pezullimin e taksës dhe që tashmë jemi duke parë që ka dhe veprime konkrete ndëshkuese nga palët ndërkombëtar, por besoj që gjithsesi në fund të fundit aleanca me partnerët ndërkombëtar e Kosovës është më e madhe se sa çfarëdo lloj politike ditore, por kjo nuk na kupton që Kosova mos ta marrë seriozisht këtë aleancë, por të shohë se si nëpërmjet kësaj aleance të ndërtoj qëndrimin e saj dhe të loboj për qëndrimin e saj. Është negative nëse mbas presionit ndërkombëtar dhe mbas presionit të Serbisë Kosova të dalë si faktori destruktiv në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Kosova nuk është faktori destruktiv në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, ajo është e gatshme për të kthyer në dialog dhe ky duhet të jetë mesazhi që Kosova duhet të insistojë dhe duhet që institucionet e Kosovës ta shtyjnë përpara këtë pozicion. Jo, në rregull. A ke dhe ti vështirë? A keni